Gjyji u që kësë do bëhet historikisht. Dhe, dhe ju betohem për sa më të kon, Me sa forë sa kam. Dhe shkruaj në formë të tjilë që të kuptohet që lufta u që kësë dhe e kam thënë këtë dhe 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 episodi më i lavdishëm i të gjithë historisë së popullit shqiptar. Gjyqjin e UÇK-s nuk e bën dot një gjykatë speciale. E cila është një paradoks i vërtet. Faktet ja, i AOS-së Serbia legjitimimin për themelim e ka nga gënjeshta e Dikmartit dhe po i mban me një hetim jashtëzakonisht të gjatë katër nga liderat e shtabit. Dekor, më dhe historinë o që kësë dhe shkruem ne. Unë të të shkruaj lavdin, me të tjerë, shumë të tjerë e shkruajnë, ne duhet të trashkojmë, duhet të japim të gjithë semantikën kësaj lufte, sepse nuk ka luft më të ndritur të mbështetur në fund fundit nga NATO. Edhe të drejtuar nga këta katër personalitete. Të dhe të drejtuar nga katër personalitete. Do thotë, nuk e ja qaj halin në në luftë të suqëkës, sepse kam, kërë ju thash personalisht, e kam dhe ty personale, problemin në e qaj kur ne jemi jash loje, publiku nuk ka aftësit në dërhin loje, pra ndaj dalja gjukatës speciale jashtë, ho kapacitetet kapasitetet tona të veprimit, po të ishte në Kosovë, fakte do shërbejshin nga, nga ne vetë, nuk do shërbejshin nga Serbet argumentet do të na bëni ne të ushtroheshim dhe të bëheshim të ditur të ndërtonim argumente. Prandaj thash Dembeli i duke qenë se s'dit punoj vet, ja heq kapacitetet në punës të tjerëve. Ky lloj cinizmi i projektuar në politik ne na ka me cinizëm dhe belizëm në diplomaci dhe me cinizëm dhe dembelizëm në juridiksion. Pra ne tani po shohim pasojat dhe duhet ishim shumë të zgjuar në aspektin publik, kur të dalim, që edhe në protesta, duhet e të ikalojmë për shërbim të kujt kemi dal. Në emër të një gjëhet po, të madhë. Sepse kur mbrojmë një sfond të madhë, detajet e këti sfondi fitojnë, po kur mbrojmë një detaj, Atere. po konsumojmë sfondin për detajin.